Përshëndetje dhe mirë se vini në videon e radhës. Sot do flasim se si mund të marrim sa më shpejt jetën mundur 100 subscriberset e parë. Normalisht kur fillojmë një kanal në YouTube, të marrim subscriberset e parë është diçka që na shqetëson të gjithëve. Dhe sa më shpejt që të marrim, aq më mirë, sepse dhe vetë YouTube pastaj do të na bëj boost më shumë në platformë. Do ndaj me ju disa nga gjërat që unë kam bërë së pari për të fituar 100 subscriberset e parë. Ndaj ju ftoj që ta ndiqni këtë video me vëmendje deri në fund. Rregulli numër 1 kur filloni një kanal në YouTube dhe është një rregull i panegocueshëm është që të postoni rregullisht edhe shpesh. Është shumë e rëndësishme sepse në këtë mënyrë ju keni shanse që të merrni më shumë viewers kur ka më shumë video dhe kur postoni rregullisht, atëherë edhe viewersat tuaj do të rikthehen rregullisht te kanali juaj sepse e kuptojnë që ky kanal me të vërtetë posto ka rregullisht edhe pse jo atëherë pse mos bëjmë subscribe sepse është e pritshme që do marrim content her pas here. Për shembull, edhe unë nëse do ndaloja së bëri video, sigurisht që një pjesë do të bënin unsubscribe sepse nuk kanë më as interes dhe as nuk presin më nga unë që të postoj video në vazhdim. Dhe në fakt, kjo është një rregull që unë e përmend her pas here në për videot e mia, vetëm për shkak të rëndësisë së madhe që ka. Në YouTube, të qeni konsistent, ju diferencon nga të tjerët dhe ju siguron sukses shumë më shpejt, sidomos nëse arrini që të ruani cilësinë e videos duke postuar sa më shpesh. Një teknikë që mund të përdorni që të ruani cilësinë e videove është që videon mund t'i bëni paraprakisht, pastaj mund t'i skeduloni në mënyrë që ato të postohen automatikisht në një orar në një ditë që ju e përcaktoni. Në këtë mënyrë gjatë kohës që keni content të skeduluar paraprakisht ju mund të punoni për videot e tjera. Dhe kështu nuk humbisni asnjë radhë pa postime. Teknika e dytë është diçka që shumica besoj e bëjnë, është që të ndani videot tuaja ose kanalin tuaj në rrjetet tuaja sociale. Qofshin këto vetëm familjar apo shoqëria juaj e ngushtë nuk ka problem. Gjithsesi bëjeni share sepse do të mund të merrni subscribersat e parë. Dhe me siguri do t'i merrni sepse në fillim fare shumica njerëzve janë edhe kurioztar të dinë se për çfarë po i bën videot, duan që të shikojnë se si keni bërë videot, edhe më shumë nga kurioztia dhe do ju bëjnë subscribe, do ju shikojnë dhe do merrni ato view të para. Teknika e tretë, jemi sërish të rrjetet sociale, është që të kërkoni miqve tuaj që t'ju bëjnë share. Unë për shembull kam kërkuar nga shoqëria ngushtë që kanalit tim t'i bëjnë share tek audiencat e tyre në rrjetet sociale. Edhe në këtë mënyrë kam arritur që të marrë vërtet 100 subscribersat e parë vetëm nga kjo teknikë madje. Prandaj shfrytëzojeni mirë këtë mundësi. Sigurisht që këtë kërkesë do ua bëni atyre njerëzve që vërtet mendonin se nuk bezdisen nga kërkesa që ua bëni. Mendoni se kanë edhe audiencë që kanë interes edhe për llojin e kontentit që bëni. Një mënyrë tjetër për të marrë subscribers, por edhe viewers, është që të ndërtoni thumbnail interesant. Thumbnailset janë shumë të rëndësishme për të tërhequr viewers dhe është diçka që e kemi specifikuar edhe në video më parë, në këtë video këtu. Por roli që kanë është kryesisht për të tërhequr view. Dhe në momentin që ju tërhiqni viewers dhe këta viewers vërtet e pëlqejnë kontentin që ju bëni, atëherë kanë arsye që ju bëjnë subscribe. Një element tjetër që ju do të ndihmojë që të merrni subscribers më shpejt është edhe të paturit e një channel arti shumë të mirë. Channel art është pak a shumë, le të themi, coveri që ka kanali juaj. Edhe në këtë sektor është mirë që të vendosni emrin e kanalit, të vendosni orarin se kur postoni rrjetet tuaja sociale, si dhe të vendosni ndoshta një slogan apo disa fjalë kyçe që shpjegojnë se për çfarë është ky kanal, në mënyrë që edhe njerëzit të krijojnë përshmëri të duhura nëse ja vlen apo jo të bëjnë subscribe në kanalin tuaj. Teknika tjetër është që të mos i përzgjini audiencat. Dhe ajo çfarë dua të them me këtë është që nëse doni që të postoni video që sillen rreth një tematike, atëherë qëndrojeni asaj teme, sepse në këtë mënyrë krijoni një ide të qartë se për çfarë është kanali juaj, çfarë tematika shtrejton rregullisht dhe njerëzit do dinë nëse përputhet me interesat e tyre apo jo. Sepse kur një kanal përputhet me interesat e mia, atëherë unë do të bëj subscribe. Në këtë mënyrë, jo vetëm që keni një kanal rreth një tematike caktuar, edhe kur shtohet volumi i videove, atëherë dhe kështu shtoni mundësinë për të rritur më shumë subscribers. Kështu ju do arrini që të keni content konsistent edhe të shumë në numër. Kur shtohet dhe numri i videove, pastaj edhe kur ta bëni share në rrjetet e tjera sociale, mund ta bëni me konfidencë të plotë, sepse njerëzit që vinë pastaj shikojnë që këtu paska dhe volum videosh, në këtë kanal postohet rregullisht dhe kështu merrni edhe më shumë subscribers. Nëse keni pyetje specifike, mund të më pyesni në sektorin e komenteve. Gjithashtu ju ftoj që të bëni like kësaj videoje dhe të shpërndani me dikë që është në fillimet e tyre në YouTube. Do të kemi edhe më shumë video në vazhdim rreth YouTube, Instagram dhe mënyrave të tjera
se si mund të ndërtoni një biznes të Mirfield online duke shfrytzuar fuqinë e rrjeteve sociale, da juftoj që të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës që t'ju vinë njoftime sa herë që ka video të reja. Ju falenderoj që ju mendoj që deri tani dhe shpresoj të shihemi në videon e ardhshme.